Dashur bashkëqytetar, sapo ndoqët live seancën plenare për votimin e dy anëtarëve të gjykatës kushtetuese, ku me porosi të Edi Ramës u vu në jetë një puç kushtetues kundër drejtësisë së pavarur nga politika. Partia Demokratike mbështet një gjykatë kushtetuese funksionale dhe të pavarur, por kurse si këtë që ndodhi sot. Partia Demokratike mbështet një gjykatë kushtetuese të pavarur nga politika, që garanton ruajtjen e parimit të ndarjes mes pushteteve dhe mbron të drejtat dhe lirit themelore të njeriut nga abuzimi i qeverisë. Por Partia Demokratike dënon projektin e Edi Ramës për kapjen e gjykatës kushtetuese në shkelje flagrante të kushtetutës. Edi Rama nëpërmjet Këshillit të Emërimeve në Drejtësi ka paracaktuar anëtarët e rinj të gjykatës kushtetuese. Prandaj e kishte jetike kapjen e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, të cilin e bllokoi për 2 vjet bashkë me gjykatën kushtetuese, derisa e mori nën kontroll me Ardian Dvoranin dhe Arta Markun. I gjithë procesi i kryer nga kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, një gjyqtar politik dhe i korruptuar si Ardian Dvorani, me porositë e Edi Ramës ka sjell një produkt antikushtetues dhe që eliminon garën. Për 4 vënde vakante në gjukatën kushtetuse, nuk ishte 12 kandidat, si që kërkon kushtetuta, por vetëm 4 kandidat të vlefshëm për përzjedhje. Këto janë të njëjtat emra si për presidentin, ashtu dhe për kuvëndin. Kjo do të thotë që për një vënd vakant në gjukatën kushtetuse, kishte vetëm 1 kandidat dhe jo 3 kandidat, si që detyron kushtetuta, duke paracaktuar në këtë mënyrë antarët dhe duke bërë votimin apo përzjedhjen fiktive. Kjo është shkelja e parë e kushtetutës. Votimi i sotëm i kuvëndit është antikushtetues dhe i papranueshëm. Ai provoi që emërimet në gjykatën kushtetuese ishin të paracaktuara, duke cënuar rënd besimin e publikut tek gjykata kushtetuese. Qëllimi nuk është të analizojmë apo anatemojmë kandidatët e votuar nga kuvëndi apo përzjedhur nga presidenti. Për Partinë Demokratike, kjo nuk është çështje emrash, por e besueshmërisë dhe integritetit të vetë gjykatës kushtetuese. Partia Demokratike ka mbajtur distancë të plot nga ky proces, duke respektuar qëllimin e reformës në drejtësi, që është heqja e duarve të politikës nga drejtësia. Këtë standard, këtë vullnet të qytetarëve shqiptar për një drejtësi të pavarur, angazhimin e partnerëve tanë ndërkombëtar për të siguruar drejtësinë e pavarur nga politika, Edi Rama e shkeli hapur. Shmangja e garës, paracaktimi i kandidatëve, kontrolli politik i procesit nëpërmjet Këshillit të Emërimeve në Drejtësi është i papranueshëm. Nga ana tjetër, nëpërmjet votimit të dy kandidatëve për një herë, kuvendi ka shkelur një tjetër urdhërim të kushtetutës dhe ligjit. Kjo është shkelja e dytë e kushtetutës nga kuvendi i Shqipërisë. Kushtetuta është e qartë, përcakton radhën e përzgjedhjes së kandidatëve nga secili institucion. Nuk ka asnjë situatë të jashtëzakonshme që rralla e përzgjedhjes që ka përcaktuar kushtetuta të mos respektohet. Mungon vetëm gjykata e lartë, që është një rrethan e pavarur nga vullneti i kuvendit dhe i presidentit. Prandaj dhe rralla që ka caktuar kushtetuta për presidentin dhe kuvendin është e detyrueshme të zbatohet. Bashkëpunimi mes kuvendit dhe presidentit në këtë rast ishte i domosdoshëm, aq më tepër ku emrat në listën e të dyja institucioneve ishin të njëjta. Duke shkelur radhën e caktuar nga kushtetuta dhe duke tentuar që t'i imponojnë presidentit të Republikës, kandidatët që ai ka të drejtë të zgjedh, Edi Rama dhe kuvendi kanë kryer një akt të rënd antikushtetues me pasoja në funksionimin normal të gjykatës kushtetuese. Alibia se presidentit i ka kaluar afati 30 ditori për zgjedhjes një kandidati rrëzohet nga vetë kushtetuta. Në kushtetut, ndryshe nga përcaktimi për kuvendin, presidenti nuk ka asnjë afat. Përpara çdo ligji, presidenti i Republikës
është i detyruar t'i bindet kushtetutës, e cila i detyron të respektoj radhën e përzjedhjes së antarit të dytë vetëm pas miratimit të antarit parë nga kuvendi. Puçi kushtetuesi Edi Ramës ndaj një gjykate kushtetuese të pavarur nga politika cënon rënd interesin e qytetarëve shqiptar për të pasur tek gjykata kushtetuese një garant të besueshëm për mbrojtjen e të drejtave të tyre.